Ardit Gjebreja është këngëtar, kant autor, producent, prezantues shqiptar. A i uthejt spektaklin më të manë në trojës shqiptare Kënga Magjike, për hertë par u paracit para ekranit në moshën 5 vjeqare. Për info nga showbizi, bëni subscribe kanalin Shqipfy. Dalja e par e rëndësishme e Tinës Kensi krijues dhe interpretues ishte në vitin 1991, në festivalin e radio-televizionit shqiptar, ku fitoj çmimin e par. Për ta përsëritur këtë sukses përsëri në vitin 1995. Ardit Gjebreja numëron më shumë se 250 koncerte si këngëtar. Emri i tij është bërë rritur në gjithë organizimet nëpër qytetet e Shqipërisë. Koncertet e tij kanë mbetur në kujtimet e njerëzve, ndërsa edhe sot vazhdon fuqishëm, sepse karriera e tij është e lidhur me televizionin, për shkak jo vetëm se ka drejtuar programe të mëdha, por edhe producent i projektit shumëvjeçar Kënga Magjike. Së fundmi ajo është i pranishëm në ekranet shqiptare me programin E Diela Shqiptare, një emision argëtues i së dielës. Ndërsa nuk jemi shumë të informuar për jetën e tij, sepse gjithmonë tregohet i rezervuar. Së fundmi po qarkullojnë nëpër media tru disa imazhe nga ambientet e shtëpisë së artistit. Një dizajn klasik padyshim që mori të gjithë vëmendjen, duke reflektuar shijen e zonës së shtëpisë. Ne si shikues u kënaqëm me këtë pamje. Shpresojmë që dhe familja Gjebreja të kalojnë momente të bukura në këto ditë të qëndrimit në shtëpi.